Përshëndetje të dashur nxënës. Sot do të mësojmë të mbledhim dy thyesa, pra si numra të përzier, por që kanë emëruesin e njëjtë. Kujtojmë një urit nga mësimet e kaluara, ku kemi thënë se për shembull një thyes, kjo është një thyes e rregullt, ndërsa kjo tjetra është një thyes e pa rregullt. Pse është kjo thyes e rregullt? Se është më pak se një, ndërsa kjo është thyes e pa rregullt, se është më shumë se një, më madhe se një, apo numëruesi është më i madh se emëruesi. Dhe këtu kemi një thyes të pare, të përzier, pra si numër të përzier, po ku kemi edhe një të plot edhe thyesën e parregull. Edhe në këtë rast kemi numër të përzier, për shembull 2 të 4-ta. Pastaj kemi një urim tjetër ku një thyes si numër të përzier, për ta kthyer në thyes duhet të veprojmë në këtë formë. Shembull e kemi detyrën e parë, 5 që është emëruesi, 5, emëruesin e shkruajmë poshtë, pra emëruesi shkruhet, nërsa sërisht emëruesi shumëzohet në atë, 5, pra e bëjmë një rreth të tillë, këtë formë here, edhe këtë kemi plus. Pra 5, here 3, plus 3. E shënojmë plus. Vazhdojmë të shënojmë thyesën tjetër. Tu kemi emëruesin e shënojmë 5, edhe kemi 5 here 5 plus 4. E brava. Vazhdojmë. 5 edhe 3, 15, plus 3, 18. Thyje për 5, plus 5 edhe 5, 25, plus 4, 29. 29, thyje për 5. I mbledhim tash thyesat, e kemi 5, 8 plus 9, 17. 7, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 4. Pra përbëj kanë këtu 47, 2 për 5. Ta shvazhdojmë 47, pjestuar për 5. Pra kemi thënë se thysat mund të shënojmë edhe si pjestim, edhe si thys, pra në të dy rast kemi pjestim. Edhe këtë rastin tonë, 47 pjestu për 5, ose 47 pjestu për 5 është njëjtë. 5 që në 47 shkën 9 herë. 9 herë 5, 45. Mbetja është 2. Mbetja është numëruesi, 9 që është e plota, dhe 5 që është emëruesi. E shënojmë tash. 9 të plota e 2 të pestat dhe detyrën e përfunduam. Vazhdojmë tash edhe me detyrën tjetër. Është ta pastroj këtë tabelë. Tani çfarë kemi rastin e dytë? E shënojmë emëruesin 18. Tash 18 herë 1 plus 6. 18 herë 1, 18. Pra po e shënojmë edhe më mirë. 18 herë 1 plus 6 plus dhe thyesën e dytë 18 e kemi 18 herë 9
plus 8 e barabart. E shënojmë të ashtu. 18 edhe 1, 18 plus 6 bëjnë 24 plus, vazhdojmë me thyesën e dytë, e kemi 18. Shumëzojmë së pari, 18 herë 9. 9 herë 8, 72. 2, është 7, 9. 9 herë 1, 9, edhe 7, 16. 16, pa, 162 plus 8 bëjnë 170. E barabart. Tu kemi 24 plus 170 e shënojmë thysën, 18 e mbrojtësinë e njëjtë kemi, edhe këtu kemi 194. Mirë, e pjestojmë tash, 194 pjestuar për 18. Sa kemi këtu? 18 që në 1 nuk shkën, në 19 shkën 1 herë. 1 herë 18, 18, mbetja është 1, e ulmi numërin 4. 18 që në 14 shkën 0 herë, 0 herë 18, 0, edhe këtu e kemi, mbetja është 14. Pra kemi 10 të plota e 14 thyë për 18, ose 14 të 18. Pra detyrën e kemi përfunduar. Kaç kishim për këtë pikë. Faleminderit.